ta festojmë 8 marsin apo duhet të lëm gratë të protestojnë kundër nesh për 8 marsin? Dhe këtë dileme zgjidhi Gramozi, tha, hajde shkojmë në fjerë se aty gratë janë edhe për fest dhe për protest. Dhe për të mos e zgjatur me fjalë, unë mendoj që tani të gjitha juve duhet vini këtu në arenë. Edhe ku është ai gaz. Po. Gjej një muzik për vallëzim. Po jo nga i vallëzimi grua me grua, po nga i vallëzimi të gjitha gratë në fest dhe në protest. Duhet një muzik. Gjej një muzik. Hajde këtu. Afroni tani. Futuni këtu, bravo. Për vallëzim, jo për të më shqyer mua, për vallëzim. Për vallëzim. E jani në valle tani. Hajde më futuni. Gazi. Ore, për vallëzim, jo për mua, për vallëzim. Për vallëzim. Ore, Gazi. Jo. Jo. Ore, ka muzikë të apo jo? Hajde.